Si e bëni për të larë këtu? Ja, bëjmë për të larë në për banesa private, në thirin, që shto vinë, ka erë në marën, shkojmë pas trohëm edhe vim këtu. Të së në dy javët. Sa ko keni që jeni këtu juve? Jem këtu që një muaj e gjysë. Sa erë keni shkuar në të banesa? Jemi shku shumë, ti me thonë, 7-8 herë, shto ma shumë si jemi shkuar. Po, me ushimin jeni të knaqur? Vëllaj, jo dhe edhe s'na pëlqen edhe nuk veç fasul ata edhe nuk s'na pëlqen ushqimi edhe është shumë i dobët. E me gjitha të, këto janë e keqja më e vogël me të cilën të ardhurit nga Kosova përballen çdo ditë. Një pjesë e qenies së tyre është në Kosovë me të afërmit e ngelur atje. Kjo grua, për 35 vjet në radhë, ka dhënë histori në klasat kosovare. Mësuesja e kushe disa brezave ka si pasuri vetëm këtë radio ku dëgjon nga zërat huaj fatin e njerëzve të saj. S'po di, se kom një pjesë të familjes e në Gjakov, edhe kom e ndëgju sot që bashkëqaty ku ka qenë qika me fmi, atëve me kanë masakru. Po tutë më se më kanë gjana e pa mirë edhe në qike në martume me dë fmi që kanë. Motrën e kom gjithashtu me djallë. Inshallah s'është e vërtetë se kom dëgju diçka jo mirë. Rreth 1 milion kosovarë janë jashtë Kosovës në vendet përreth. 1 milion të tjerë në tokën am janë në mëshirë të fatit dhe dhunës së pamëshirshme serbe.